Opozita shqiptare vazhdon të kërkoj vendin vakant që ka mbetur në Komisionin Shtetëror Zgjedhor. Deputeti Lëvizjes Besa Fadil Zendeli i bën thirrje kryetarit të ri të kuvendit Jovan Mitrevski që të urdhëroj Komisionin për zgjedhje dhe emërime të propozoj kandidatin e opozitës shqiptare Abdush Demirin për antar në KSZ. Zendeli e rikujton Mitrevskit se kandidati tjetër Zylfi Adili është i propozuar nga parti e cila fare nuk ka marrë pjesë në zgjedhjet e fundit. Pasi që bllokuesi kryesor për zgjedhjen e antarit të komisionit të opozitës në Komisionin Shtetëror Zgjedhor, Tala Xhaferi, nuk është më kryetari i kuvendit, dëshirojmë që pushteti t'i japim edhe një mundësi që të dëshmoj veten se është pro-evropiane, siç dëshiron të shihet dhe jo pro-ruse, ashtu siç po vepron. Kërkojmë nga kryetari i ri i kuvendit, Jovan Mitrevski, i cili gjatë marrjes së detyrës deklaroi se do të punojë në interes të gjithë qytetarëve. Urgjentisht të urdhëroj Komisionin për zgjedhje dhe emërime që të mbajë seancë dhe për antar të KSZ-s para kuvendit të propozojë kandidatin e opozitës shqiptare zotri Abdush Demiri. Opozita shqiptare thot se nëse dhe Mitrevski vazhdon të bllokojë këtë proces, dyshojnë se BDI dhe LSDM po tentojnë të gjymtojnë KSZ-n me qëllim për t'i falsifikuar zgjedhjet. Nga ana tjetër, kryetari i KSZ-s Aleksandar Dashtevski thot se do të ishte i mirëseardhur antari i shtat në përbërjen e KSZ-s, por edhe nëse nuk zgjidhet në kuvend, ata mund të funksionojnë edhe me 6 antar. Според законот, Државната изборна комисија може да работи ако има мнозинство, значи ако има 6 члена може да работи непречено и не и законски, дури и до 4. Ако се избере, добро би ни дошло членот, ако не се избере, легитимно и законски е да се работи и со 6 члена. Така што не знаеме што ќе се случува, бидејќи тоа зависи исклучиво во надлежност на собранието. Nga opozita shqiptare konsiderojnë se kandidati propozuar nga PD është jo ligjor për shkak se kjo parti nuk ka marrë pjesë në zgjedhjet e fundit, por edhe se është pjesë e pushtetit për shkak se tani, siç tha Zendeli, ka filluar të marrë dhe postet të caktuara drejtorësh. Nëse edhe ditëve në vijim nuk e arrin qëllimin, Lidhja Europiane për Ndryshim do të vazhdojë të bojkotojë punën në kuvend.